Lakrori me çerep i mokrës, me qepë dhe domate, i bërë si në kohët e lashta. Çerepi prej balte është gati. Këtu do hapim petët. Po. Kjo quhet palare. Tani do sitim miellin. Ky miell nuk ka asnjë mbeturinë. Ja. Do t'i hedhim kripën. Aha. Edhe pak. Miell aman për çdo recetë tradicionale. Lakrori bëhet me dy petë. Unë po duhet bërë një si kështu se nuk të del bukur. Si po hapet peta? Shumë, shumë mirë. Ti s'ke bërë ndonjëherë lakror në çerepe, po të hapet peta. Ke bërë? Ja, hera parë. Kështu që është shumë miell i mirë. Jam shumë krenare për petën time me cepa. Patjetër. Jam krenare se nuk është grisur. T'ja ndaj më të këte. Wow, wow, wow. Kujdes, hallo se do digjesh. Tani është momenti delikat për ta hedhur në çerep. Dhe këtë do ta bëj vetë, do pak teknikë. Po. Opa. Op. Ja. Si piqen këto. Do bëjmë të bërë. Se lakrori pritet si pica. Pica e mokrës. E madhe je. Bravo. Oh. E ke qarë halle. Të dyja së bashku. Me gjalpë, Gjysë, një me miell, o ma, dhe me qepë domate.